Ska 1-2, por ska as 2-3. Shkarkimi i Erben Ahmetajt reagon Dritan Zagani dhe plas paralajmërimin e fort. I shefi antidrogës në Fier, Dritan Zagani, ka reaguar për shkarkimin Erben Ahmetajt nga posti i zëvendës kryeministri dhe ministri të rindërtimit. Teksa sjell në vëmendje ish-ministrin Sajmir Tahir, i cili sot ndodhet në Burg, Zagani paralajmëron arrestimin edhe të Erben Ahmetajt. Mirpo ai shton mëtej, duke parashikuar se pas Ahmetaj të radhën për të përballur me drejtsin do e ketë edhe vetrama. Ska 1-2, por ska as 2-3. Do thoni ju, kur kështu? Por kujtohuni pak, kur that edhe për të parin dikur, po ashtu për të dytin deri më sot, e kështu e me radhë, tani pyesni kur ka radhën i treti. Unë them, sa po t'i vi radha vash-avash, se për drejq këtë trap është i madh sa dy të parët bashkë shkruan Zagani.